Dhe për të biseduar më tej rreth procesit të zgjedhjes së presidentit të ri të Republikës, do të jemi sot në një bisedë me gazetarin Alban Daci. Zoti Daci, përshëndetje, mirëserdhët. Përshëndetje, mirësugjeta. Atëherë, sërish edhe takimi i sotëm nuk prodhoi asnjë gjë të re në lidhje me procesin e zgjedhjes së presidentit të ri. Si do ta komentonit këtë? A prisnit që këto diskutime të sillnin diçka të re? Faktikisht dita e sotme është një ditë shumë rëndësishme dhe ka një rëndësi shumë të madhe. Rëndësia është që për te asaj që ishte aluduar fillimisht që Partia Socialiste ka vendosur se kush do jetë presidenti i Republikës dhe thjesht për të bënë një lojë ose për përdor për propagandë, me qëndrimet e sotme Partia Socialiste u shpreh qartë që është e gatshme për një proces serioz dhe që presidenti i Republikës tjetë me konsensus. Ajo që duhet në abis neve është qartë ndodhi ditët e fundi që Partia Socialiste u trohoqi nga ideja për të zgjedhur një kandidat të tillë, qoftë edhe me shumicën e thjeshtë votave, duke qenë se ka një gjë të tillë. Unë mendoj që në presion i ndërkombëtarve, me deklaratat e fundit të SBE-s, por edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, duke pasur parasysh një situatë jo shumë të këndshme politike në vend, i kanë kushtëzuar palët si gjithmonë që të ulen për të gjetur një emër për bashkët edhe për të gjetur konsensus. Kjo të regon dhe njëherë një dështim klasës politike shqiptari, sepse në mes vetit asje nuk arrim që të marrë vendime të rësishme të përbashta për te merive editore, kur bëhet fjalë për çështje dhe kauza të rësishme, si shë është presidenti i Republikës. Pra përsëri, unë jam i bindur që janë ndërkombëtarët ata që i kanë detyruar dhe po i detyrojnë kretë e politike shqiptari që tullën së bashku për gjetur një emër për bashkët për presidenti i Republikës. Ju si e shihni këtë ndërhyrje të ndërkombëtarëve? Po, ndërhyrje të ndërkombëtarëve ka qenë gjithmonë në dy kohë zone. Së pari, shumicën e rasteve është vetë klasa politike që i ka thirrur. Së dyti është janë vetë ndërkombëtarët që duke pasur interese të caktuara në Shqipëri dhe për faktin që Shqipëria është përfshirë në procese mjaft të rëndësishme, për mos pasur në rëshqitje në ndonjë autoritarizëm apo ndonjë anarki, kanë ndërhyrë me bon sensu, sigurisht për pasur zgjidhje të krizave politike. Ajo që është e vërtet tashmë dhe është palese e hapur, është fakti se politika shqiptare vetëm vazhdon të prodhoj kriza dhe jo të përfaqësojë interesat e qytetarëve përgjithsisht, për cilën do të jetë edhe misioni i saj kryesor. Përsa i përket konsensusit, a mendoni se të dyja palët, majoranca dhe opozita, do të bien në një dakordsim përsa i përket caktimit në votimin e parë? Jo, ndoshta votimi i parë nuk do ketë emra, ose mund të jetë thjesht një votim testi formalisht. Problemi kryesor ka të bëjë gjithmonë me krizën e brendshme partizmatike, që Partia Socialiste është shprehur, ndërkombëtarët janë shprehur se kush duhet të jenë interlokutorët për të negociuar në lidhje me presidentin e ri të Republikës, por mendoj që në raundin e tretë besoj do të kemi presidentin e ri të Republikës të zgjedhur me shumicë të cilësuar me 34 vota, besoj duke i dhënë akoma një rëndësi më të madhe figurës së tij që do të përfaqësojë Republikën e Shqipërisë. Ndërkohë, si do t'i komentoni qëndrimet e opozitës gjatë gjithë këtij procesi? Po, opozita ka dy lloj qëndrimesh. Një ka për konsumim politik, që është e detyruar që ta bëjë, sepse duhet të justifikojë hapësirën e saj publike. Pra, në gjithë këto deklarata, jo të gjitha do të merren seriozisht dhe jo të gjitha janë deklarata inteligjente, pra janë të konsumit përditshëm politik. Por ka edhe qëndrime dhe si të iniciativa mjaft mira, qoftë kryetari i grupit parlamentar partizmatik Ali Beja, shoh një rol mjaft pozitiv dhe konstruktiv edhe të kryetarit të Partisë Republikane Fatmir Mediu. Sot pash edhe një qëndrim mjaft dinjitos, mund të themi edhe të shpëtimit rrezit. Pra, për tek krizës në cilë është përfshirë partizmatike, duke që opozita është akoma një faktor që duhet me në konsiderat dhe duhet jetë e përfshirë në procesin e zgjedhjes së presidentit të Republikës.
Zoti Daci, edhe një pyetje të fundit, po diskutohet shumë që opozita duhet të zgjidhë fillimisht çështjet e saj të brendshme dhe më pas të përfshihet në zhvillimet më të mëdha politike. A mendoni se opozita është gati të propozojë një emër të denjë për president? Tani ku flasim për opozitën, ne kemi për opozitën përgjithësi apo për PD-n, sepse opozita është edhe për PD-s. Për Partinë Demokratike, për partinë më të madhe opozitare. Për Partinë Demokratike besoj që tashmë është zgjidhje e qartë. Kjo duket fare mirë se kjo mbështesin deputetët, të cilët janë ata që do të votojnë presidentin e ri të Republikës në Parlamentin Shqiptar dhe grupi që ato mbështesin, grupi që ato përkrahin dhe marrin pjesë tregon qartë se kush është organi që duhet marrë vendime dhe duhet të jetë negocius. Mund të marrin partinë de facto me dëshirë pa dëshirë, me dhunë pa dhunë, por në fund janë kartonat e deputetëve të Partisë Demokratike në parlament që do të vendosin se kush do jetë presidenti i Republikës Shqipërisë. Në atë arsye quajtëm kuvendin e fundit, deputetët e Partisë Demokratike e abandonuan dhe praktikisht duke treguar që Partia Demokratike është gjë tjetër. Qartë. Mirë, zoti Daci, ju falenderoj që ishit sot me ne. Faleminderit edhe juve, ditë mirë.